في أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Dashur vëllezër, në fillim do të përmend një tauba të madhe. Burejdia radhiyallahu anhu tregon se Maizit ibn Malik al-Aslami radhiyallahu anhu shkon tek Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe thot ja Rasulullah inni zalamtu nafsi zanaytu wa uridu an tutahhirani. Shkon tek I dërguari I Zotit dhe thot o I dërguari I Allahut, I kam bërë padrejti vetes, kam bërë një gjunah të madh, kam bërë zina, duhet që të pastrosh me këtë gjunah. Pastrimi bëhet duke I dhënë dënimin penal. Qala faraddahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam فأتاه من الغد فقال يا رسول الله إني أصبت حدا فطهرني. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ktheu ditën e parë. Pra erdhi prap ditën e dytë dhe tha I dërguari I Zotit, kam konsumuar vepër penale, prandaj më jep dënimin se duhet pastrohem. Ky është kuptimi. قال فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قومه فقال هل تعلمون بعقله شيئا. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çon haber ke fisi I tij dhe kërkon shpjegim për tyre, sa ai ishte I aftë mendërisht apo jo. Hel ta'lamuna bihi ba'san am la. A kishte diçka ose ishte I marr që vite bënte I pohim të tillë. قالوا يا رسول الله ما نعلمه إلا وفي العقل وإنا لنراه من الصالحين فيما نرى. Thanë o I dërguari I Zotit, ne themi se ajo është I aftë mendërisht, nuk ka problem. Dhe ai është për njerëzit tanë të devotshëm. Ne na duket njëri I devotshëm. Fatahu thalitha. I erdhi ditën e tretë dhe kërkonte që t'i jepte dënimin. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I çon haber fisit tij. Hal ta'lamuna bihi ba'san. A dini ndonjë problem me ky njeri? Qalu ya Rasulullah ma nara bihi bi'aqlihi shay'an. Ma nara bihi ba'san. Thanë dërguar Zotit është I aftë mendërisht, nuk ka problem. Falamma atahu ar-rabi'a أمر به النبي صلى الله عليه وسلم فرجم. عليكم السلام ورحمة الله. هذا عليكم السلام ورحمة الله. Vjen herën e katërt dhe I kërkon përsëri Muhamedi alayhi salatu wassalam që t'i jepte dënimin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dha urdhër që t'i jepte dënimin penal dhe e kurzuar. Ky njeri do në normale ndjen të shqetësim vetvete.
shqetësimin e gjunahit. Prandaj shkoi dhe pohoi 4 herë rresht tek Muhamedi alayhi salatu wassalam. Ai shqetëson gjunahin. Prandaj kërkon falje Zotit, kthehet me pendim tek Allahu i lartësuar. Por siç e kemi përmendur në mësimin e kaluar, nuk është detyrë që një njeri i cili konsumon veprën penale të immoralitetit që shkojnë dhe të pohojnë tek gjykatësi. Nëse e ka mbuluar Allahu i lartësuar, ka maskuar diçka të tillë, mjafton që të kërkoj falje Zotit, bëj tobe tek Allahu i lartësuar. Kjo që bëri ky njeri, që quhet Maizit ibn Malik al-Aslami radhiyallahu an, vinte nga shqetësimi që ndjente vetvete. Ishte keqardhja e madhe që ndjente nga gjunahi, ajo e cila e shtyri që shkonte dhe të pohonte. Pas këtij, në të njëjtën hadith përmendet se shkon një grua që quhet Al-Ghamidiyya, e fisit Ghamid. Shkon tek Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe thot: "Ya Rasulullah, inni zanaitu, fatahhirni." Ta i dërguar i Zotit, unë kam bërë zina, prandaj dua që të më japësh dënimin. Pejgamberi ose më kthen prap. Vjen ditën e nesërme kjo grua dhe thot: "Ya Rasulullah, la taruddani, lima tarudduni? La'allaka an taruddani kama radadta Maizat. Wallahi inni la hubla min az-zina." Tha u dërguar Zotit, pse po më kthen prap? Mbase do më kthesh prap ashtu sikur se ktheve prap Maizin. Por pasha Allahun, unë jam shtatzan nga zinaja. Në mërvejnë palishme. Atëherë Muhamedi a.s. I thot: "Idhhebi hatta telidi." Ta shko deri sa t'i rohesh nga shtatzania. Shko. Qala fa atat bi sabiha fi khirqatin, fa qalet: "Ya Rasulullah, qad waladtu." Pas lindjes vjen me fëmijën në një copë rrobe dhe thot: "O dërguar Zotit, kam lindur." Përsëri kërkonte që t'i jepet dënimin dhe të pastrohet. Në dihet që dënimi panal, kur jepet njeriu pas tobes, e pastron nga gjunahi. Pastrim për gjunahin e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Idhhabi fa ardhi'ihi hatta tafhimi." Sa shko dhe jepi gjë derisa t'ia ndar gjirin. Se me çfarë do ushqehet ky fëmijë? Merr fëmijën dhe shkon, i jep gjë. Pastaj thot e solli, qala fa atat bi sabiha wa fi yadihi kasratu khubz. Vjen pastaj, pas ja kishte ndar gjirin fëmijës, fëmia kishte një copë bukë në dorë. Pra fëmia kishte arritur që të hante ushqim. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qala fa dafa an-nabi sallallahu alaihi wasallam as-sabiyya ila rajulin. Ja dha fëmijën një burri. Wa amara biha fashuddat 'alayha thiyabuha. وأمر بها فحفرت لها حفرة إلى صدرها. Dha urdhër që ku korzori qartë? Bën shumë zhurmë të madhe këtu. Shumë. Dha urdhër që të hapën një grop, edhe punën deri në gjoksen e saj. Prandaj kur i kurzohet gruaja sipas rregullave të shariatit është i të hapet gropa deri në gjoks. Ndërsa për burrin hapet deri në brez. Në fakt në këtë hadith përmendet gropa që është përhapur për gruan. Edhe pastaj filluan me të hedhur gur. Qala فجاء خالد بن الوليد رضي الله عنه بحجارة فرمى رأسها فتنضح وجهه بدمها. قال فسبها. فلما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم سبه إياها قال: مهلا يا خالد، فوالذي نفسي بيده لقد تابت توبة لو تابها صاحب مكس لغفر له. Khalidi radhiyallahu anhu mori një gur të madh dhe ja gjujti në kokë, por i shpërtheu gjaku dhe i ran fytyrën Khalidit radhiyallahu anhu. Edhe Khalidi e shap. Kur dëgjoi sharjen
e Khalidit radhiyallahu anhu, Muhamedi alayhi salatu wassalam tha, a vash o Khalid, sepse kjo grua ka bërë një tobe aq të madhe, sa që sikur një njeri që vjen taksat e njerëzve, një taksadar të kishe bërë një tobe të tillë, do të ishin falur gjunahet. Do të ishin falur gjunahet. Hadithin e shënon Muslimi në sahihun e tij. Kjo grua bëri tobe të madhe. Ndjen dëshqetësim në gjunahet. Taksadari është gjunaqtar i madh. Mbledh taksat e njerëzve në mënyrë të padrejtë. Këtu flasim për taksat dhe tatimet që vilen në mënyrë të padrejtë, dhe faktikisht taksat e tatimet që vilen sot janë padrejta. Ky bën zullum madh. Ka hadithin mësojmë se gjunahet është shumë i madh. Se imagjinoni merr pasuritë e njerëzve, sënon të drejtat e njerëzve, dhe të gjithë të njerëz kërkojnë të drejtën ke ky taksadar, i kërkojnë hakun atij. Kështu që gjunahi i tij është shumë i madh. Gjunahi i taksadarit është një gjunahet e mëdha, është një ndër gjunahet e shëmtuara. Aq e madhe që tobja e kësaj gruaje, saqë sikur një taksadar bënte tobe të tillë, Allahu i lartësuar kishte për t'ia pranuar toben. Prandaj njeriu duhet bëjnë tobe tek Zoti, kthehet me tobe tek Allahu i lartësuar, sepse Zoti është pendim pranues, mëkatfalës. Vjen një burr tek Muhamedi alayhi salatu wassalam, قال جاء رجل كبير هرم قد سقط حاجباه على عينيه يدعم على عصا له حتى وقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن يا رسول الله لم أترك من الذنوب شيئا إلا أتيتها لم أترك حاجة ولا داجة إلا اقترفتها أو اقتطعها يمينه لو قسمت ذنوبه على أهل الأرض لأوبقتهم. Thau dërguari i Zotit, erdhi një burr plak tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i thyer në mosh, vetullat I kishin rënë mbi sy, dhe thot qëndron pranë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe thot, o i dërguari I Zotit, nuk kam lënë gjunah pa bërë, kam lënë të vogla të madhe pa bërë, sikur gjunahet e mia të ndaheshin banorëve të tokës, kishin për të shkatruar ata. Fehel li dhalike min tauba, a ka tauba për mu? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha, a aslamt, a ke pranuar islamin? Qala amma ana fa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tha, unë dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut, dhe se Muhamedi është robi I Allahut dhe I dërguar I Tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi alaihi salatu wassalam I tha, taf'alu al-khayrat wa tatruku as-sayyi'at fayaj'aluhunna Allahu laka khayratin kullahunna. I tha, të bësh punë të mira, të heqësh dorë nga të këqijat, dhe të gjitha të këqijat që ke bërë, Allahu I lartësuar ka për t'i kthyer në të mira. فقال الرجل الله أكبر فما زال يكررها حتى توارت. Atëherë ky burr tha, Allahu Akbar, mirësi e madhe. Dhe kështu filloi të largohej dhe të përsëriste fjalën Allahu Akbar derisa humbi nga sytë e njerëzve. Këtë hadith e ka shënuar at-Tabarani dhe Sheikhu al-Albani rahimahullahu ta'ala ka quajtur hadith të saktë me sanad të fortë në Sahih at-Targhib wa at-Tarhib. Hajde. Hudhaifa, çau që tulet aty. Hajde. Ulu aty. Alaykum salam wa rahmatullah. Hudhaifa radhiyallahu anhu këtë hadith e ka quajtur
Sheikh Albani ka quajtur hadith të saktë me senet të fortë në librin Sahih at-Targhib wat-Tarhib. Nëse njeriu bën tobe tek Allahu i lartësuar, Zoti ja shndërron atëherë sipas këtij hadithi të këqijat në të mira, dhe kjo është mirësi e madhe, pamon në varësi të cilësisë së tobes, sa më e mirë, sa më e çiltër të jetë tobja, aq më e madhe është vlera e saj, aq më i madh është efekti i saj, dhe aq më shumë Allahu i lartësuar ja shndërron njeriu të këqijat në të mira. Nëse njeriu bën tobe, pranon fenë islame, Allahu i lartësuar edhe të mira që ka pas bër para se të bëhej musliman, ja quan, nuk ja fshin atij. Dihet që nëse njeriu është kafir, nëse vdes në këtë gjendje, edhe punët e mira që ka bër nuk i quhen tek Zoti. Zoti ja quan të pavlefshme. Siç ka thënë Zoti në Kur'an, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Ne të gjitha punët që kanë bërë ata u vlerësuam dhe u bëm si pluhuri apo si hiri i përhapur që hap era në hapësirë. Po ashtu Allahu lartësuar ka thënë në Kur'an, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Ne të kemi frymëzuar ty dhe ata të cilët ishin para teje, se nëse do të bëje shirk, do të azgjësoheshin punët e tua dhe do të bëhesh për njerëzve të humbur. Pra shirku bën që njeriu të azgjësohet punët, as namazi, as agjërimi, as gjë nuk i quhet. Po ashtu Zoti ka thënë në Kur'an, "Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun." Po të bënin shirk, atyre do të azgjësoheshin të gjitha punët që kanë bërë. Shirku pra shumë i rrezikshëm, kufri është shumë i rrezikshëm. Megjithatë, nëse njeriu bën tobe pas shirkut, pranon islamin pas kufrit, Zoti ja quan dhe të mira që ka pas bërë. Urwatu ibn Zubair ka transmetuar nga Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu. Hakim ibn Hizam ka qenë njëri prej të afërmve të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Dhe Hakim ibn Hizam i thot Muhamedit alayhi salatu wassalam, "Ya Rasulullah, ara'ayta a'malan kuntu atahannathu biha fil jahiliyyati min sadaqatin wa ataqatin wa silati rahimin, fa hal li fiha ajrun?" Tha, o dërguar i Zotit, ç'më thua për disa punë të mira të cilat i kam kryer në kohën e xahiliyetit para se të bëhesha musliman. Kam dhënë sadaka, kam liruar robër, sklever, dhe kam ruajtur lidhjet me fisin dhe u kam bërë mirë njerëzve të fisit. A kam shpërblim për këto punë të mira? Qala aslamta ala ma aslafta min al-khair. Ke pranuar islamin duke t'u quajtur dhe punët e mira që ke bërë para se të pranuar islamin. Kështu që nëse një njeri pranon islamin, nuk i humbin të mira që ka pas bërë më përpara. Ja quajnë Zoti subhanahu wa taala. Po kështu nëse njeri për shembull ka bërë shirk apo kufër dhe bën tobe, punët e mira nuk i humbin, namazi që ka pas bërë, agjërimi, mirëbërjet, të gjitha këto ja quajnë Zoti subhanahu wa taala. Rreziku është kur njeriu vdes në kufër apo në shirk. Atëherë nuk ka tobe për ta dhe punët e mira ti nuk i quhen, Zoti na ruaj. Nëse njeriu ka kryer një gjuna, çfarë duhet bëj? Shariati na ka dhënë udhëzim për këtë çështje. Nëse njeriu bën gjuna, duhet bëjnë toba. Por më konkretisht, nëse njeriu ka bërë një gjuna, duhet që të shohë dy gjëra. E para ka të bëjnë me zemrën dhe e dyta me punët e gjymtyrëve. Për sa i përket zemrës, duhet që të kultivoj punët e zemrës, keqardhja dhe vendosmëria për të mos e bërë më gjunahin. Duhet i vinë keq që ka bërë këtë gjuna dhe të vendos për të mos e bërë më.
Dhe këto dy gjëra, këto dy gjendje të zemrës vijnë nga frika prej Zotit. Nëse njeriu ka frikë Allahun, e ndjen momentin kur do të paraqitet para Zotit ditën e gjykimit, do t'i vinë keq për gjunahun që ka bërë dhe do të vendosë që të mos e kryej më. E dyta është punët e mira. Dhe prej punëve të mira është dhe namazi i toubes. Është një namaz që quhet namazi i toubes. Si faret ky namaz? Ky namaz, nëse njeriu ka bërë një gjunah, le të marrë abdes, të falë 2 rekat namaz dhe t'i kërkoj falje Zotit. Nëse i kërkon falje Zotit, Allahu subhanahu wa taala ja fal gjunahin. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu thot: "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul: Ma min rajulin yudhnibu dhanban thumma yaqum fayatawadda fayuhsinu wudu'ah thumma yusalli rak'atayn ثم يستغفر الله إلا غفر له ثم تلا والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون." Ka thënë Abu Bekr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kam dëgjuar Muhamedit alayhi salatu wassalam duke thënë: kushdo që bën një gjunah, çdo njeri që bën një gjunah, edhe pas gjunahit çohet me abdesin mirë, në mënyrë të plotë, pastaj fal 2 rekat namaz, e pastaj e kërkon falje Zotit për gjunahin që ka bërë, Allahu ja fal atij gjunahin. Dhe Muhamedi alayhi salatu wassalam ka lexuar ajetin e Kur'anit edhe ata të cilët kur bëjnë një punë të turpshme, një gjunah të madh, ose kur i bëjnë padrejtësi vetes me gjunahe më të vogla se të mëdhat, kujtojnë Zotin, kujtojnë madhërinë e Allahut, ju hyn në zemër frika prej Zotit, sjellin në mendje premtimin e Allahut për ata që pendohen, dëshkimin dhe kërcënimin që ka bërë Allahu për ata të cilët këmbgulin në veprimin e gjunahit, duke ditur se gjunahet i fal vetëm Allahu, dhe për këtë arsye ata nuk këmbgulin në veprimin e gjunaheve, me vetdijen se Allahu ja pranon tauben atij që pendohet. Kush pendohet atëherë, Allahu ja pranon tauben, Allahu ja fal gjunahin. Atëherë kush ka bërë ndonjë gjunah dhe merr abdes, fal 2 rekat namaz, i kërkon falje Zotit pas 2 rekateve të namazit, Allahu ja fal gjunahin. Është hadithi i qartë nga Muhamedi alayhi salatu wasallam. Ky quhet namazi i toubes. Një hadith tjetër, të cilin ka transmetuar Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu an, thuhet se Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Men tawadda fa ahsana wudu'a, thumma salla rak'atayn, la yashu fihima illa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush merr abdes mirë, pa mangësi, pastaj çohet dhe fal 2 rekat namaz, duke mos e humbur vëmendjen gjatë namazit, atij do t'i falen gjitha gjunahet e kaluara. Sipas një varianti tjetër të këtij hadithi, të cilin e ka sjellë Abu Daudi, Muhamedi alayhi salam ka thënë: "Men tawadda fa ahsana wudu'a, thumma salla rak'atayn, yuqbilu fihima biqalbihi wa wajhihi, wajabat lahu al-jannah." Kush merr abdes mirë, pa mangësi të plot, dhe fal 2 rekat namaz, duke qenë me zemër dhe i kushtuar ndaj Allahut, pa e humbur vëmendjen, ai do të bëhet për banorëve të xhenetit. Do të bëhet për banorëve të xhenetit, thotë ky hadith. Kemi hadithin e Abu Darda radhiyallahu anhu, i cili tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: çdo musliman që merr abdes mirë,
dhe fal 2 rekate namaz. Yuhsinu ruku'ahuma wa sujudahuma, duke kryer siç duhet të plot rukun dhe sejdën, duke u qetësuar në rukun dhe në sejdë, ati thot do t'i falen gjunahet. E pastaj I kërkon falje Zotit, pas 2 rekateve namaz I kërkon falje Zotit, ati do t'i falen gjunahet. Pra çdo musliman që fal 2 rekat me abdes mirë, fal 2 rekat namaz, duke plotësuar rukun dhe sejdën e namazit, e pastaj I kërkon falje Zotit, Allahu ja fal gjunahet. Kemi edhe një hadith tjetër, hadithi Uqbes radhiyallahu anhu, I cili ka treguar se kush merr abdes mirë e pastaj fal 2 rekate namaz, duke u kushtuar me zemër ndaj Allahut të lartësuar, duke drejtuar Zotit me gjithë zemër, ai do të hyjë në xhenet thot. Sipas një varianti tjetër thot ka për dal nga gjunahet, kur mos I ndamoj namazin, do dal nga gjunahet si dita kur e ka lindur nana. Pra është mirësi e madhe. Prej përsosjes së abdesit, se thot aty kush e merr abdesin mirë është të bësh edhe dhikrin pas abdesit. Dhikri pas abdesit është thënia Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik. Kjo është lutja, dhikri që bëhet pas abdesit. Umar ibn Khattab radhiyallahu an ka treguar se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë ما من عبد يتوضأ فيبلغ وضوءه ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. Çdo rob që merr abdes në mënyrë të përsosur e pastaj thot mas abdesit أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, ati do t'i hapen të 8 dyert e xhenetit për të hyrë në xhenet nga cila derë dëshiron. Tirmidhiu ka shtuar dhe një pjesë Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. O Allah, më bëj mua prej atyre që pendohen, bëjnë tobe, dhe për atyre që pastrohen. Atëherë po I përmend në mënyrë të përmbledhur çfarë duhet bëjë njeriu pas tobës që të arrijë këto mirësi, të marrë abdes mirë. Abdesi duhet I paraprik keqardhja, se nëse njeriu nuk I vjen keq për gjunën që ka bërë, nuk ka vendosur me lënë këtë gjuna, ai s'po bën tobe. Po ne po flasim për njeriu që ka bërë gjunahe dhe ndjen keqardhje, e ka vendosur me lënë këtë gjuna, atëherë të marrë abdes mirë e para, të farë 2 rekat namaz mas këtij abdesi, të mos e humbë vëmendjen, të kushtohet Allahut të lartësuar me gjithë zemër. Pas abdesit I kërkoj falje Allahut të lartësuar, rezultati kush është? I falen gjunahet e kaluara, hyn në xhenet. Ky është kuptimi I gjithë këtyre haditheve të cilat I përmenda. Pastaj njeriu përpiqet të bëjë sa më shumë punë të mira, se punët e mira I fshin punët e këqija. Umar ibn Khattab radhiyallahu an bëri një gabim në Hudejbije kur kundërshtoi Muhamedit alayhi salatu wassalam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bëri marrëveshje me idhujtarët. Disa nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk u ndjen mirë nga kjo marrëveshje, menduan se ishte një marrëveshje në dëm të muslimanëve. Dhe njëri prej atyre që kishte kontestime për disa pika të kësaj marrëveshje ishte edhe Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, I cili shkon tek Muhamedi alayhi salatu wasalam dhe thotë: "O I dërguar I Zotit, a nuk je ti I dërguar I Allahut?" Thotë: "Po." "A nuk jemi në hak?" Thotë: "Po." Thotë: "A nuk ka premtuar Allahu se ka për ta triumfuar fenë e tij, ka për ta ndihmuar fenë e tij?" Thotë: "Po." Thotë: "Nuk ka premtuar." Dhe a nuk na premtoi që do të hyjmë Mekë? Tha: "Po, ne kemi për të hyrë, por nuk thash që do shkojmë në këtë vit." I thot Muhamedi alayhi salatu wasalam Umar ibn Khattabit:
radhiyallahu anhu. Umeri radhiyallahu anhu e kuptoi më vonë gabimin. Dhe thot, më vonë kam bërë shumë ibadete, thot. Bëra punë të mira për shlyrjen e këtij gabimi që kam bërë, thot. Kishte frikë për këtë kundërshtim, për këtë gabim që kishte bërë, radhiyallahu anhu. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inna mathala alladhi ya'malu as-sayyi'at thumma ya'malu al-hasanat kamathali rajulin kanat 'alayhi dir'un dayyqatun fa'amila hasanatan fanfakkat halaqah thumma 'amila hasanatan ukhra fanfakkat halaqatun ukhra hatta kharaja ila al-ardh." Thot shembulli i atij njeriu që ka bërë punë të këqija e pastaj bën punë të mira, është një njeri që ka vesh një parzmore hekuri, por e ka shumë të ngushtë në trup, edhe gati sa nuk po e mbyt kjo parzmore e hekurit. Pastaj thot bëni punë të mirë dhe lirohet një hallk. Parzmore e hekurit është prej me zinxhir, me hallka prej hekurit. Do të lirohet një hallk. Bëni punë të mirë tjetër, lirohet edhe një tjetër dhe kështu derisa lirohet krejt. Kështu punët e mira i fshin punët e këqija. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadithin e Abi Dharrit radhiyallahu anhu: "Ittaqillaha haythuma kunt, wa atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, wa khaliq bin-nas bi khuluqin hasan." Kije frikë Allahun kudo që t'jesh. Pasoje të keqen me të mirë në mënyrë që e mira ta fshi të keqen dhe sillu mirë me njerëzit. Tri porosi që Muhamedi alayhi salatu wassalam ja ka dhënë Muadh ibn Jabalit radhiyallahu an kur e dërgoi atë në Yemen. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu an tregon se një burr shkon tek Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe thot: "Ya Rasulullah, inni wajadtu imra'atan bi bustanin ففعلت بها كل شيء غير أني لم أجامعها." Tha i dërguari i Zotit, gjeta një grua në kopësht, edhe bëra me të gjithçka përveç aktit seksual. Tha e përqafova kështu me radhë. Tha, a ka falje për mua? Si është halli im? Ky njeri kishte shqetësim, ishte i çiltër, e kuptoi që bëri gabim dhe shkoi tek Muhamedi, thonë çante hallin e vet. Por pejgamberi thonë nuk i kthei përgjigje. Ja përsëriti 2 herë, pejgamberi thonë nuk i ktheu përgjigje. Atëherë ky burr filloi të ikte. Umar radhiyallahu anhu tha: "Laqad satara Allahu alayhi law satara nafsa." Zoti ja maskoi gjunahin, po të kishte maskuar veten. Ky do maskoi veten, pra tha Umeri, se Allahu Resulullah e maskoi, nuk kishte pse me tregu. Ai do të kërkonte falë Zotit dhe s'kishte pse me tregu, tha. Profeti sallallahu alaihi wasallam qala fa atba'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basara thumma da'ahu. Profeti ose më ndoshi me shikimin e vet, e pastaj i thirri. Tha eja. Dhe lexoi ajetin e Kuranit: "Innal hasanati wa aqimi salata tarafay an-nahari wa zulfan min al-layl. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, dhalika dhikra lidh-dhakirin." Falë namazin në 2 skajet e ditës dhe në orët dhe në një far kohë të natës, orët e para të natës. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, se punët e mira i fshin punët e këqija. Kjo është këshill për ata të cilët marrin mësim. Kështu pra profeti ose më lexoi këtë ajet Kur'an që tregonte se punët e mira i fshin punët e këqija. Por në këtë moment Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu thot: "O i dërguari i Zotit, kjo vlen vetëm për këtë apo për gjithë ummetin?" "Ya Rasulullah, alahu khassa am li kaffati an-nas?" Tha, kjo është për gjithë njerëzit.
Pra për çdo njeri, në qoftë se i kërkon falje Zotit, nëse bën të mira, Allahu në atë ja fshin gjunahet. Kuptimi i hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është shumë i qartë. Atëherë duhet të shtojmë punët e mira në mënyrë që Allahu i lartësuar na fshi të këqijat që kemi bërë. Se ky argument është shumë i qartë. Do të tregoj një tregim që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ishte një burr që quhej Mirthad ibn Abi Mirthad al-Ghanawi. Ky burr kishte pranuar fenë islame dhe ndihmonte muslimanët që të shpërnguleshin nga Mekka në Medinë. Kishte njerëz që i mbanin si robër, banorët e Mekës i kishin prangos, i kishin burgos dhe nuk e lejonin që të emigronin nga Mekka në Medinë. Ky burr, ky Mirthad ibn Abi Mirthad, i shironte muslimanët nga prangat, i merrte natën, i mbante edhe i çonte në Medinë. Bënte punë shumë të madhe. Thot, një natë shkon për të shpëtuar njërin për muslimanëve. Hyn me gjatanës, ishte natë me hanë. Edhe shkon tek një mur. Po qëndronte pranë një muri, prej mureve të Mekës. Nga që ishte natë me hanë, hana 15, trupi i tij bonte hije. Një grua që quhej Anak dhe që kishte pas lidhje me këtë burr para se të pranonte Islamin, e shikon hijen edhe i afrohet nga hija dhe kupton se ishte Mirthad. I tha, Mirthad, ti je? Po, tha, unë jam Anaku. Tha, apo vjen të kalojmë natën bashkë sonte, kujtonte kohën e xahilietit kjo grua. E thotë, hajde të kalojmë natën. Tha, ja Anak, inna Allaha harrama az-zina. Mirthad i thotë, o Anak, Allahu i lartësuar e ka bë haram zinan, shnalu zinaja. Tashmë unë jam bë musliman dhe nuk mund të kryej më punët e turpshme. Kishte bë tobat sinqert ky njeri, ishte drejtuar tamam Zotit subhanahu wa taala. Mirë po, subhanallah, wa alaikum salam hajde. Kjo me sa duket e kërcënoi. I tha, në qoftë se nuk pranon, unë do të thras banorëve të Mekës dhe do ta kuptojnë. Edhe do të ndjekin, do të kapin. Këtu njeriu vihet përballë me provë. Mirë po, dënimi i botës tjetër është më i madh se dënimi i dynjas. Bismillah. Sidoqoftë njeriu nuk duhet të tutet para atyre të cilëve e nxisnin për të bërë gjuna. Edhe i kujton xahilietin. Qoftë edhe nëse kanë karta në dorë. Se dënimi i ahiretit është më i madh se dënimi i dynjas. Turprimi në dynja dhe në ahiret është më i madh se sa turprimi në këtë botë. E para njëherë, edhe në qoftë se njeriu mendon se dikush ka një kartë, pa zonë, dikush ka vjedh me një tjetër. Dhe ai shoku i thotë tani hajde do vjedhim prapë se unë kartat i kam në dorë. Në qoftë se ti nuk pranon me vjedh, unë do të demaskoj, unë do të denoncoj. Duhet shkojnë vjedh? Ja. Edhe në qoftë se denoncon, edhe nëse përpiqet me demasku, përderisa ka mësuar Allahu të bëjnë tobe dhe të këmbgul fort. Se do t'i bëj rrugdalje Allahu. Do ka për ta shpëtuar Allahu lecuar nga situata e vështirë. Ka edhe femra të cilat kanë pas lidhje për shembull me një mashkull në kohën e xahilietit. Ai ka regjistruar, për shembull kaseta video. Pendohet, pranon Islamin, ose heq dorë bën gjëra, ka qenë muslimane gjunaqare, bën toba. I vjen ai njeriu keq, edhe i kujton xahilietin, i thotë unë i kam të regjistruar. Nëse nuk përgjigjesh, unë do të demaskoj, do të fliq. Çfarë duhet bën kjo femër? Duhet të këmbgul fort në toba. Çfarë që do që të bëjmë maskaraj? Sepse punët janë dorë të Zotit. Dhe Allahu lartësuar ka për të ndihmuar, ka për ta shpëtuar.
Le të kujtoj faktin se turpi në botën tjetër është akoma më i madh. E të lutet Allahu të lartësuar të thotë: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. O Allah, ne të lutemi të na mbrosh për sherrin e tyre. Bëj këtë lutje, të këm ngul tobe, mos përgjigjet absolutisht. E çfarë tha? Mirë tha, ishte situatë vështirë. Nëse nuk i përgjigje, e lajmëronte banorët e Mekës dhe i kapin. Pa më këm ngulin tobe. U ktheu e mon xhairiet. Tha ja anaq, inna Allah harrama zina. Tha Allahu lartuar e ka bërë të ndaluar zinan. Atëherë i thiri banorëve të Mekës. Tha ja ashab al-khiyam, inna mirthadan yuridu an ya'khudha usrakum. Tha o banorët e çadrave, të shtëpive që jeni këtu afër, mirthedi ka ardhur dhe do që të marr një rob për këtyre muslimanëve që kanë pranuar Islamin dhe i keni zonë robër e i keni burgos. Atëherë erdhën një 8 burra për ta zonë mirthedin. Qala fa akhadhtu al-khandamata, thotë ngjita një mali që quhet një kodër që quhet khandame në një prej hyrjeve të Mekës. U dhash pas malit dhe u futa në një shpellë. Dhe ata ndoqën pas, erdhën deri ke gryka e shpellës. Por thot Allahu i lartësuar u averboi syt, nuk më pa. U larguan. Shkon, nuk ikun në Medinë. Shkon dhe e liroi atë muslimanin. E mbajtë thot siç ishte, moran kraha, ishte me pranga, çoa diku deri tek barishtet e Idhkhirit, ja zgjidha prangat, edhe barta thot, edhe shkova me ta në Medinë. Pastaj shkoj tek Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe i them: "O i dërguar i Zotit, e ankihu anaqan", thashë i dërguar i Zotit. Atë martohem me anakun, me lavirën që kishte pas lidhjen në kohën e xahilietit. Ja bora pyetjen 2 herë. Por thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam heshti, nuk ka përgjigje. Derisa i zbriti ajeti i Kuranit: "Ez-zaniyatu la tankihu, ez-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, waz-zani waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin." Laviri martohet vetëm me një lavire ose një idhujtare. Dhe lavirja martohet me një lavir ose me një idhujtar. Kjo gjë është ndaluar për besimtar. Nuk i lejohet besimtarit që të bashkëtojë me një lavire. Dhe as lavires, as besimtarës të bashkëtojë me një lavir. Që ndrojnë martesë me ta. Nuk lejohet besimtarit që të jetojë me një idhujtare. Idhujtari shkon për laviren dhe laviri për laviren. Këta janë pandershëm dhe rrinë me njëri tjetrin. Prandaj pejgamberi ose më lexoi këta ajet Kuranit anakut dhe i tha atij mirthedit dhe i tha mos u marto me ta. Ja ndaloi martesën me atë anakun. Janë disa çështje të cilat kanë të bëjnë me toben. Nëse dikush ka bërë një gjunah dhe është penduar për ti, ka plotësuar kushtet e tobes, keqardhje, vendosmëri, ka heqë dorë për gjunahit, 3 kushtet e tobes. Në rast se kthehet prapë në të gjunah, kërkon falje Zot, pastaj kthehet prapë e bën këtë gjunah. A i quhet tobja e parë për gjunahit apo jo? Përgjigjja është i quhet. I quhet tobja. Para për gjunahin që për përsëritjen e gjunahit duhet bëjnë tobë përsëri. Vetë kjo nuk do thotë që gjunahi që ka pas bërë më parë nuk tobja për gjunahin që ka pas bërë më parë nuk i quhet. Jo. E vërteta është që i quhet tobja për gjunahin që ka pas bërë më përpara. Dhe për këtë kemi dëshmi. Hadith Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i cili thotë një rob bëri një gjunah. Kërkoi falje Zotit subhanahu wa taala. Pastaj kërkoi falje Zotit, Allahu lartësuar tha: "Robi im, e di që ka një Zot që fal gjunahin dhe që dënon për gjunahin. Unë ja fala gjunahin atij." Robi i boi prap gjunahin
Dhe tha, o robi, o Zoti im, unë bëra gjuna. E bëra përsëri gjuna, ma fal ato mua. Allahu lartuar përsëri thot, robi im e di që ka një Zot I cili fal gjunahin dhe që dënon për gjunahin, unë ja falë gjunahin atij. E bëri për së treti, prapë kërkon falje Zotit, Allahu prapë ja falë gjunahin. E bëri për së katërti, prapë kërkoi falje Zotit, Allahu lartuar tha, robi im e di që ka një Zot që fal gjunahin dhe dënon për gjunahin, dëshmoni se unë ja falë gjunahin atij. Le të bëj çfarë të doj se unë kam për t'ia falë gjunahin. Pra përderisa bën toba sa herë që kryen gjuna, unë thot Allahu I lartuar kam për t'ia falur gjunahin atij. Kjo është kuptimi I hadithit të cilin e solla. Por Tobja I quhet njeriu nëse ka plotësuar kushtet e saj. Ka bërë një gjuna, për shembull, ndjen keqardhje, vendos për të mos e bërë, heq dorë për gjunahet. Këto janë 3 kushtet e tobes. Nëse njeriu beson këto 3 kushte, Zoti ja fal gjunahet. Pastaj nëse I kthehet përsëri gjunahet, se njeriu është I dobët, mund I kthehet përsëri gjunahet. Prap duhet bëj tobe, se Zoti subhanahu wa taala ja fal gjunahin. Një çështje tjetër. Nëse njeriu bën disa lloje gjunahesh, për shembull konsumon pije dense, ha dhe kamat. Nëse heq dorë nga pije dense dhe ende s'ka heq dorë nga ngrënia e kamatës, ai quhet tobje që ka bërë prej konsumimit të pijeve dense, I quhet. Për çdo gjuna, tobja shihet me vete. Duhet që njeriu të bëjë tobe nga të gjitha gjunahet, e ka detyrë. Por nuk është kusht që njeriu të heqë dorë nga të gjitha gjunahet për të pranuar tobja e tij për secilin prej gjunaheve. Por nëse gjunahet që bën ka të bëjë me një lloj gjunahe, për shembull, janë 2 lloje, 2 forma kamate. Ka heqë dorë nga një formë kamate, por s'ka heqë dorë nga forma tjetër. Tobja e tij për kamate nuk quhet. Ose për shembull ka lloje të ndryshme të pijeve dense. Birra, ver, viski, e lloj. Ka heqë dorë për një pije dense, por nuk ka heqë dorë për tjetrës. Nuk I quhet tobja. Llojet e drogës janë të shumta. Ka heqë dorë për një lloj droge, por s'ka heqë dorë për lloj tjetër. Bën zinë me një femër, le ato merret me një tjetër. Tobja për zinas nuk I quhet. Kjo është e qartë. Një çështje tjetër. Nëse njeriu ka marrë pasuritë të tjerëve, si do bëhet tobja e tij? Ka vjet. Duhet ta kthej pasuritë atyre që ka marrë. Në mënyrë që ti quhet tobja. Kjo është kusht. Ky është kushti I 4 për atë që ka cënuar të drejtat e tjerëve, që do kthej të drejtën atyre. Por nëse dikush I ka vjedh një tjetri pasuri dhe ka frikë që t'ia kthej drejt për drejt, haptazi, se mundet që ta dëmtoj, nuk ta burgos, ose e fyn, ka frikë hasnin me ta, lejohet që t'ia kthej fshehurazi. Ashtu siç e ka marrë fshehurazi, t'ia kthej fshehurazi. Nëse dikush ka marrë pasuri, ka vjedh, dhe nuk e di se kujt e ka vjedh, nuk e di Zotin e madh që ka marrë, se kush është. Nëse kërkon, përpiqet ta gjejë dhe nuk e gjen, atëherë dietarët thonë se ta jap sadaka. Përmendet se në kohën e Muawijes një burr kishte vjedh për plashkës luftës. Dhe qenë në luftë kishte vjedh për plashkës luftës. Bën toba dhe shkon ke kryetari, komandanti I luftës, që kishte ndarë plashkën e luftës, thotë unë tani kam bën toba, merre këto dhe shpërndava luftëtarëve. Ai thotë nuk e pranoj prej teje. Sepse luftëtarët tashmë janë shpërndarë, dhe unë nuk I gjej dot, si do ta shpërndaj? Atëherë shkon dhe ankohet ke një dietar, ose shkon e kërkon fetva për një dietari. Ai I tha, nxirr një të pestën tek saj, që I takon një e pestë ta shpenzohet për interesat e përgjithshme të muslimanëve, shpenzohet domethënë për familjarët e Muhamedit alayhi salatu wassalam, për të varfrit, janë caktuar ato në surën
e në falë, se si shpenzohet një e pesta, por gjithashtu sqaruar edhe në surën El Hashr. Dhe thot, katët pestat e kësaj, thot jepi sadaka, sepse Allahu i lartësuar e di numrin e luftëtarëve, i di edhe pjesët e tyre, dhe u shkon aty për ditën e gjykimit. Edhe kështu, ja tregon Muawija sta. Muawija radhiyallahu anhu tha, e pëlqeu shumë të fetva Muawija radhiyallahu anhu dhe tha, që të kisha dhënë një fetva të tillë, tha, për mua do të ishte më e dashur se sa gjysma e pushtetit që kam. Do e vlerësoj shumë fetvan e këtij dietare. Një fetva të tillë ka dhënë dhe Sheikhul Islam Ibn Taymija, Allahu më shiroft. Nëse dikush ka zaptu pasurinë e një tjetër, dhe e ka investu, dhe është tu kjo pasuri, vjen momenti, bën toba. Çfarë do bëjmë me këtë pasuri? Dietarët kanë thënë se këtë pasuri, kapitalin që ka investu, që ka pas marrë për atë tjetërit, duhet t'ia kthejë plot, siç e ka marrë. Ndërsa shtesat, vlerën e shtuar, fitimin, ta ndajnë gjysmë. Gjysmën e marr për vete dhe gjysmën e jep të Zotit të mallit kapitalit. Po kjo jepet përgjigje edhe për një person që ka pas pasurinë e një jetimi në menaxhim, e ka përvetësu, ka investu, ka fitu me ta. Kapitalin duhet t'ia kthejë jetimit dhe gjysmën e fitimit. Gjysmën e fitimit e mban vet. Nëse dikush ka përgojuar një tjetër, përgojimi dihet që është ndaluar në Islam. Përgojimi do thotë që të përmendesh diçka për vllajën musliman, të cilin e urren në mungesë të tij. Nëse dikush përmend për një vëlla musliman në mungesë të tij diçka që ai e urren, kjo quhet gibet. Është haram. Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thënë el-ghibatu dhikruka akhaka bima yakrah. Ka thënë gibeti, përgojimi do të thotë përmendesh për vllajën tënd diçka që ai nuk e pëlqen. Nëse dikush e ka mbajt në gojë një vëlla musliman dhe pastaj bën tobe, kthehet tek Allahu, bën tobe. Si quhet, si do bëjnë tobe? Dietarët kanë thënë, duhet shikojnë këtu dëmin dhe dobi. Në qoftë se ja nëse nuk ka ndonjë problem, t'ia thot personit që që kërkoj halalin, drejt për së drejtë atij që e ka përgojuar, duke ja përmendur qoftë në mënyrë torthort apo në mënyrë të përgjithshme, se unë të kam mbajtur në gojë, apo unë të kam bërë një padrejtësi, kam folë diçka për ty që nuk duhet ta kisha thënë, thonë për gjithësimi fjalë. Ma bëj halal. Nëse shef se nuk ka problem, nuk shkakton armiqësi, le t'ja thot drejt për së drejt. Nëse mendon se kjo i shkakton probleme, kjo i sjell armiqësi, kjo e bën që të largohet prej tij, atëherë më mirë mos ja thot. Por çfarë duhet bëj? Duhet bëj disa gjëra. E para jetë kërkoj falje Zotit për gibetin që ka bërë. E dyta, duhet që të shfaqsohet mezhliset kur ka bërë gibetin dhe para personave që ka bërë gibetin nga fjalë të tilla. Thotë që unë jam i pastër, jam i lirë, unë nuk i pranoj këto fjalë për filanin. Thuhet kështu edhe ashtu për filanin. Kjo është e dyta. E treta, duhet që ta lavdroj dhe ta vlerësoj këtë person me xhliset ku ka bërë gibet për ta. E katërta, duhet ta mbroj atë, të mbroj figurën e tij në mezhliset ku ka bërë gibet për ta. Dhe e pesta, duhet që t'i lutet Allahut të lartësuar në mungesë të atij vllai, t'i lutet Allahut për ta. Nëse i bën këto gjëra, shpresojmë se Allahu i lartësuar ka për t'ia falë gjunahin e gibetit. Nëse dikush ka vrarë një tjetër, si e bën tobe?
se ka shkel edhe të drejtën ka shkel 3 drejta një njeri që vret një tjetër. E drejta e Zotit. Ka kryer krimin e vrasjes. Zoti e ka ndaluar vrasjen. E drejta e trashëgimtarëve të viktimës. Dhe e treta e drejta e viktimës. Përsa e drejtës së Allahut, dietarët kanë thënë se ky njeri duhet bëjnë tobe tek Zoti. Përsa i përket drejtës trashëgimtarëve, duhet dorëzohet. Të dorëzohet trashëgimtarëve në mënyrë që ata marrin hak në bazë ligjit të ndëshkimit në mënyrë të barabartë krisasit, ose domethënë nëse kërkoj shpagimin e gjakut, të shpaguhet gjaku, nëse e falen. Pra, duhet të dorëzohet në mënyrë që ata të bëjnë njërin prej 3 gjërave, ose ndëshkimin në mënyrë të barabartë nëse u takon dhe nëse e kërkojnë diçka të tillë, ose shpagimin e gjakut, tu jap shpagimin e gjakut, ose shpagimi i gjakut është dërpërblim që jepet. Dhe ose do ta falin. Njëra prej këtyre 3 mundësive është. Se e vrasin. Po pra, ajo është e para ajo, ndëshkimi në mënyrë të barabartë. Ndërsa kjo është e drejta e trashëgimtarëve të viktimës. E drejta e viktimës, nëse e ka plotësuar këto, në ditën e gjykimit Allahu lartësuar ka për ta liruar nga drejta e viktimës dhe Zoti do t'ia kompensojë viktimës me të mira nga ana e tij. Subhanahu wa ta'ala. Ky është mendimi më i saktë në lidhje me çështjen e vrasjes, toubes së vrasësit. Në këtë çështje e ka sqaruar në këtë mënyrë siç e përmenda Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala në Madarijus Salikin. Janë disa çështje tjera të cilat ka të bëjnë me touben, po këto ishin çështjet më kryesore që ishin të nevojshme të trajtoheshin. Elus Allahu lartësuar që të na pastrojë nga gjunahet, të na përfshijë në mëshirën e Tij. Elus Allahu lartësuar që të na mundsoj tobe të sinqertë, të çiltur dhe të vazhdueshme. Me kaq ne mbyllim kapitullin e Tobes dhe në mësimin e ardhshëm inshallah taala do të flasim për durimin. Do të shpjegojmë ajetet dhe hadithet të cilat i ka sjell Imam an-Nawawi rahimahullahu taala në kapitullin e durimit. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu shpërblet të mira. Kush ka pyetje në ta bëj? Pata unë një pyetje. Po. Atje në fshatin tim, njeri mur tokën aty në jetimave, me falsa këta. Po. Në kohë që ata ishin të rregull e të fëmë. Pasi u rritëm, ja kërkuva nuk vada. Dhe ka nëhat të objati. Të obja i pranohet, po me kusht. Tu a kthejt pronën jetimve. Tu kthejt pronën jetimve dhe fitimet që kanë gjerë nga kjo pronë duhet të dajnë gjysëm. Pra pronën du a kthejt plot atyre, nësa fitime, nëse ka fitime, duhet të kthejt normale që a e ka shfrytzu këtë tokë. Dhe për shfrytëzimin që i ka bërë, Toka ishte 3 dilim. Shfrytëzimin që i ka bërë, llogoritet, sa fitim kanë gjerë për gjitha vitet, tu jap gjysmën jetimve. Tokën duhet të kthejt në mënyrë që t'i pranohet tobja, ndryshe tobja nuk i quhet. Nuk e ka bërë këtë një fjalë. Se ka bërë, Ja. së shpenduar të herë, s'ka bërë tobën. Allahu akbar, Allahu. Ande jo që muslimanit marrin katolikë, ose një ortodoksi, ose një hebreje. I lejohet muslimanët martohet me një grua katolike, ortodokse ose hebreje, sepse këta që janë prej idhtarëve të librit, pasuesve të librave qiellor. Por në kushtet tona në Shqipëri nuk lejohet. Pse? Edhe pse kjo në përgjithësi lejohet, sepse ka lejuar Zoti në Kur'an, problemi është se këtu në Shqipëri fëmijët regjistrohen sipas dëshirës së tyre në gjendjen civile dhe nëna ka drejt që të flas fëmijëve për fenë e saj, të çojnë kish, pse pengon kush.
ti rris me frymën e fesë saj dhe se pengon kush. Kurse në një vend ku zbatohet shariati islam, nëna, gruaja që ka një burr musliman, edhe pse është krishtere, nuk ka drejt që fëmijëve t'u flasë për fenë e saj. Fëmijët regjistrohen si musliman, quhen musliman, u vihen emra muslimanësh, rriten si musliman dhe u flitet vetëse për fenë islame. Gruaja e krishtere nuk ka të drejtë që t'u flasë atyre për fenë e saj. Dhe as t'i çoja ta në kish, nëse e bën diçka të tillë, ajo dënohet. Kurse në vendin tonë nuk do diçka të tillë. Ky është një problem, ka edhe probleme të tjera. Allahu shpëlbeft të mira, se tani u thirrë zani, do ta mbyllim këtu. Zoti ju nderoj.